Rama tallet sërish me Berishën dhe Bashën, u vesh fustan dhe I bën balerina. Edi Rama vazhdon të ironizoj paraardhësinë e tij Sali Berisha dhe rivalin politik Lulzim Basha. Përmes një postimi në Instagram, Edi Rama I ka shndërruar në balerina. Shefi I qeverisë ka animuar një videoklip të Megan Trainor duke vendosur fytyrat e figurave të PD-s në vend të këngëtares dhe balerinave.